Big Brother VIP. Spektakli më i ndjekur dhe produksioni më gjigant në historinë televizive. Me transmitimin live 24 orë në 24, ekskluzivisht vetëm në digital në dy kanale të dedikuar. Shtëpia më e famshme dhe më e vëzhguar nga dy regji të ndryshme, përcjell live nga çdo moment e këndvështrim të gjitha zhvillimet dhe situatat mes personazheve. Gjatë gjithë kohës që zgjat spektakli, Big Brother VIP e fitoni falas me abonim të ri 12 mujor premium, ose duke nisur për vetëm 1900 lek me çdo abonim tjetër në Digitalp.